deti, liçeni, thash dhe lumi, sepse janë shtuar edhe mundësit, për shumë kemi po gradecin, që thash më ka dhe plajin e ti, pa vërësisht... Dikur kanë qenë më shumë, se sa tani. Më shumë. Nuk është, njerëzit nuk shkojnë, nuk lajnë më në lumë si që lajshin dikur. Mirë, dikur ka dhe nga këto aventura dhe fatkesish po vija re edhe një lajmë që të para disa, të para një muaj e pak, që në një, kemi dhe një personi cili ishte mbytur në një për lumejnve të Shqipëris edhe ndaj po marrë dhe spunë të për të pyetur, ndosha për shkak edhe të forcës që ka edhe lumi po ashtu. Janë njerëzit të mirakosur sa i përket edhe detit, ujit në tërsi dhe thonë që për shembull ne nuk futemi shumë thellë, përpiqemi të qëndrojmë aty ku e prekim rërën me këmbë për qenë të sigurt, apo ka dhe nga ata aventurierë që duan të kalojnë bregun e parë, bregun e dytë, të tregojnë në tarë kategoritë ndryshme personash në varësi edhe se sa dinotin, në varësi edhe se sa familjar janë me ujin. Po ne kemi ekipe të kryqit kuq dhe në bregdete dhe kemi parë që njerëzit janë disi më të solidarizuar të paktën me sinjalet cilët ne japim qofte dhe kur uji është i qeta apo këshilla që ne japim në qofte kemi dalg apo në qofte këshillojmë dikë që mos të futet në ujë për shkak temperaturave të larta në orarën e pikut, për shkak të moshës, për shkak se kemi bërë një matje tensioni dhe kemi parë që ndoshta s'është e përshtatshme për personin që të futet në ujë, sepse shpesh janë dhe këto problematikat, këtë vit me të vërtet që s'kemi parë raste ku kemi pasur personat mbytur. Ose ngjarje që të kanë tërhequr shumë vëmendje, më kupton? Pra ngjarje të cilat kanë qenë sporadike, një ka pasur vetëm arrest kardiak. Ka pasur vetëm arrest kardiak, domethënë për shkak të futjes direkt. Një njeri në Durrës para 3 ditësh, por aty nuk dihet se çfarë ka ndodhur, vetëm se zgjetur trupi pa jetë, por nuk ka pasur lajme të tilla në media, ndaj e theksuam dhe në hyrje të Good Morning Albania. Prandaj them që njerëzit ndoshta dhe janë solidarizuar pak, edhe vetë kjo valat në zetit i mban njerëzit pak jashtë ati orarit pikut dhe shmangën dhe këto arreset kardiake, moshat e mla nuk para zgjedhin që të futen në ujë, për rjedhoj kemi dhe më pak njerëz cilët ndoshta kanë nevoj për ndimë, sepse shpesh mund ndollin që njerëzit në byten, por mund ndollin dhe arreset kardiake brënda në ujë për shkak ndryshimit direkt të temperaturës. A bashkëpunoni sa id me rojet bregdetare? Edhe a ka ndoshta vullnetar nga kryqi kuq të cilët zgjedhin që të bëjnë edhe roje bregdetare që sa përmendëm? Ne kemi disa vullnetar cilët po ofrojnë mbështetjen e tyre për komunitetet tona pran brigjeve për shembull në Durrës. Ato janë trajnuar për shpëtimin në ujë nëpërmjet protokollit spanjoll të kryqit kuq spanjoll. Okej. Dhe përveç kësaj, ne gjithmonë jemi aty për dhënë vendimin e parë jashtë zonës së ujit, por tashmë ne jemi të trajnuar dhe për dhënë. Ka ndodhur ty vetë për shkak që ti jesh në ndonjë situatë të tillë jashtë, nuk po flas si vullnetari kryqit kuq, pra, nuk po flas si koordinator, pra si vetë përfaqësues, po mund të kesh qenë vetë në plazh ose mund të kesh qenë në një situatë që kam dhënë ndihmë apo kam pas nevojë për ndihmë. Po të dy apo i ke si eksperiencë? Tregoj. Po. Ne dhe pak humor tani. Po jo tani se sa më mund të jesh di not. Di not. Jo për notin, nuk më të flas për notin. Dhe shaka, unë jam i trajnuar dhe për shpëtimin në ujë. Po edhe mund të kesh nevojë, ëh? Edhe për shpëtimin në ujë të rrëmbyeshëm, sepse ka një diferencë mes shpëtimin në ujë të rrëmbyeshëm në lumë dhe shpëtimin në ujëra siç është deti. Më ka ndodhur raste të tjera që kam ofruar ndihmën e parë, po jo në ujë. Jo në ujë. Jo në ujë. Nuk kam pasur raste të tilla, eksperiencë të tilla. Është më e vështirë të japësh ndihmën e parë në ujë, ndoshta edhe për ta nxjerrë një person nga deti. Sepse është kjo shpreha shqiptare i mbyturit të mbyt. Patjetër që ka ato problematikat e veta shpëtimin në ujë, kemi individ cilët mund të kthehen agresiv. Dhe kjo lidhet edhe me këtë shprehje që ju përmendët, që shpesh ato për të shpëtuar veten tentojnë që të instinktivisht tentojnë që të gjysin për poshtë, po gjithsesi ka teknika caktuara të cilat të ndihmojnë për të menaxhuar situatën dhe për ndihmuar edhe personin dhe pa vënë veten në rrezik. Grupmoshat më problematike ka një lloj ndarje, janë të rinjt ata të cilët janë edhe më sfidues sa i përket edhe kushteve klimaterike dhe nuk duan t'ia dinë që mund shkojnë ndoshta edhe në thellësi dhe të shkojnë vetëm, se ndoshta një nga arsyet e mbytjes është edhe nuk njoftojnë kudo jenë dhe mund të humbas, apo janë të moshuarit të cilët për shkak të gjendjes së tyre shëndetësore.
kjo varion. Kjo varion, ndoshta ndonjëherë më problematik janë të moshuarit për arsye sepse rriten më shumë shanset dhe për arrest kardiak siç e përmenda, dhe ndonjëherë edhe forca fizike e tyre për të ushtruar not për periudhë të gjatë është pak e vështirë. Dhe prandaj ndoshta ato janë kategoria e cila ndoshta kanë më shumë nevojë për vëmendje në raste të tilla. Po shqiptarët i kemi parë edhe në për video të cilat postohen nëpër rrjetet sociale që kur ka një person i cili kërkon ndihmë, shqiptarët përfshihen, pra mundohen të ndihmojnë, madje të japin dhe ndihmën jashtë. Me që ke dhe manekinën, mund të na tregosh një rast që nëse dikush ka ndihmuar një person për të nxjerrë nga deti një person që mbytet. Si është ndihma që jepet personit, pra masazhimi që i jepet në kreharor, për të marrë frymë dhe për të nxjerrë ujin jashtë? Ajo që mund demonstroj nëpërmjet manekinit është masazhi kardiak, sepse lëvizjen tjetër nuk e bëjmë dot për shkak se është manekin, edhe është pak e vështirë që tregojmë mënyrën e shpendosjes. Do të vendosim emër sot manekinës. Zgjidheni ju. Zgjidheni ju. Tana. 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 Okej. Okay. Është moshull, po, okej. Okay. A pse moshull është? Nuk do të thosë ishte. Tani. Atëherë Tani. Tani. Okej. Tani. Okej. Okay. Atë animojmë çik Tanin. Atëherë